për pyetjen e dytë, mendoj se është shteruese përgjigja që ka dhënë zonja Kryemadhi. Ne i konsiderojmë hapat e një anshëm të Edi Ramës dhe pseudo majorancës ti, të paligjshëm, antikushtetues dhe në dhunim të marrëveshjes 5 qershorit, në shkeljet standardeve të zgjedhjeve të lira të ndershme, të OSBE Odirit dhe kodit të praktikave të mira të Komisionit Venecias. Prezidenti është në proces për këtë, qëndrimi ynë është i pandryshueshëm, por në kuptimin politik, dua t'ju them të njëjtën gjë që ju thash dhe dje ju, pas pyetjes që më bët, që hedhja në erë 5 qershorit dhe dhunimi këtyre standardeve është tregusi më i mirë i panikut që ka Edi Rama nga procesi i ardhshëm zgjedhor. Panik që do të vijë duke u rritur sa më shumë t'i afrohemi ditës së zgjedhjeve. Ndërsa për pyetjen e parë dua t'ju them se